mes listat e hapura, koalicionet lejohen, s'lejohen, ka nisur dhe një garë lidhur me premtimet elektorale. Së fundi, kryeministri deklaroi që do rrisi pagat e sistemit shëndetësor deri në 40%. Ndërkohë, ju e keni bërë 2 vjet më parë këtë, kur keni premtuar që paga e mjeku do shkojë diku tek 1200 euro, mos gabojem. Janë të realizueshme këto? Duke pasur parasysh do në gjendjen aktuale të buxhetit të shtetit, pas tërmetit të pandemis, shto shpenzimet? Janë të realizueshme. Po janë të realizueshme, besoj nga një ekip i ri, qeveri e re dhe një, le të themi, rikonceptimi tërë i programit dhe i ekonomisë në Shqipëri. Sepse të gjithë e kuptojnë që në një mandat të tretë si që kërkon Edi Rama, asgjë nga këto nuk mund të ndodhë. Nuk ka ndodhur mandat në parë, asnjë lloj rritje pake, madje nuk ka ndodhur as indeksimi i inflacionit, nuk ka ndodhur vitin e dytë. Nuk ka ndodhur as indeksimi dhe nuk ka asnjë arsye pse të ndodhi vitin e tretë. Aq më tepër që kjo qeveri ka sjell këtë ngërç ekonomik, këtë gati katastrofë ekonomike dhe pastaj që është thelluar shumë edhe me dy le të themi evente që ka qenë jashtë kontrollit ton, siç është tërmeti dhe pandemia. Që mund të ndodhi, mund të ndodhi. Që ka ndodhur vende tjera, ka ndodhur vende tjera. Pra, një qeveri e mirë e ka marrë vendin, e ka zhvilluar ekonomikisht dhe zhvillimi ekonomik pastaj sjell automatikisht edhe rritjen e pagave, edhe të pensioneve dhe të gjithçka e tjetër të mirëqenies. Por që këtë gjë në mënyrë ironike ta bëj Edi Rama, aq më tepër kur të gjithë e kuptojnë, opinioni publike kupton që praktikisht është duke propozuar copëza të vjedhura nga programi i Partisë Demokratike. Për cilën do flasim më pas. Jeni në dieni në çfarë situate është buxheti i shtetit? Shumë problematike. Shumë problematike për një sër arsyesh. Arsyeja e parë është do të jenë madhore. Ti përsërisim domun, tërmeti, pandemia. Nuk janë këto arsyet e para. Cilat janë? Arsyeja e parë është do të thoja keq menaxhimi i qeverisjes dhe gjithë problematikat e krijuara të qeverisje. Të gjithë problematikat e krijuara në ekonomi në 8 vitet e fundit që kanë dhënë këtë situatë që është sot. E shikojmë tek biznesi vogël, e shikojmë tek rënja e konsumit, e shikojmë tek paratë që nuk investohen në ekonomi dhe nuk investohen aty ku janë vërtet në investime publike që krijojnë të ardhurat dhe krijojnë punësim. Pra, çfarë do të thoja është që edhe nëse nuk do të ishte tërmeti, edhe nëse nuk do të ishte pandemia, këto dy sigurisht i kanë dhënë atë kut gras, goditjen e fundit fatale ndoshta ekonomisë shqiptare. Goditjen e fundit të mëshirës, por edhe nëse këto të dyja nuk do të ishin, ekonomia shqiptare do të ishte absolutisht në pozicion shumë të vështirë. Tani imagjinoni një qeveri me 300 mijë të larguar, ndoshta më shumë të larguar. Imagjinoni që në 8 vite nuk ka rritur as paga as pensione, investimet e huaja e kanë rënje, TVSH-n, mbledhjen e TVSH-s që tregon edhe është motori ekonomik, tregon si qarkullon gjaku, e ka gjithashtu në rënje. Borxhet e fshehura i ka, që ka lidhur një tufë kontratash koncensionare tutje dhe jashtë çdo lloj interesi publik dhe ka mendjen se si ti çoj parat atje. Jo larg vetëm dje u bë pagesa e radhës për incineratorin e Tiranës, për cilën ju e dini që nuk ekziston, asnjë tull nuk ka. Imagjinoni tani ç'ndodh. Pra, çfarë do lloj gjëje që të ishte, edhe pa pandeminë, edhe pa tërmetin, situata ekonomike në vend është realisht shumë e vështirë. Ka ardhur me një goditje frontale, me një përkeqësim shumë të ndjeshëm të klimës biznesit, ka ardhur me të gjitha faktorin ndërkombëtar apo faktorët e biznesit, të cilët duke filluar nga 2015 a filluan të ankoheshin më zë të lartë, dhe tani kemi të gjithë ata që u rëndon fjala, të gjithë shoqatat e biznesit, të gjithë dhomat e tregtisë industrisë që flasin që Shqipëria është një vend pothuajse i pamundur për të bërë biznes. Klime përkeqësuar biznesi, administratë jo e përgjegjshme, korrupsion galopant, te një nivel shumë të lartë, korrupsion galopant dhe sistem gjyqësor që nuk i përgjigjet asnjë lloj shqetësimi. Të gjitha këto të marra së bashku kanë sjellë një ngërç në ekonomi. Pastaj sigurisht që tërmeti dhe pandemia janë ato që përshpejtojnë në fundin. Por është shumë e kuptueshme që ky është një model ekonomik për cilën nëse mund të quhet ekonomik, por ti nuk
asnjë vend nuk mund të vazhdojë dot përpara në mënyrë të tillë. Diagnozën e kam pak a shumë të gjithë të qartë, por ndërkohë ajo receta që ju propozoni, cila është? Don ajo që i kam mbetur mendjet publikut është që tatimin e fitimit ta zbrisni në 9% nga 15% që është aktualisht. Tjetër, çfarë do ndërhyrje do bëni? Ndërhyrjet kanë përcjell në të gjitha drejtimet dhe në të gjitha sektorët. Mund t'i rendisni? Besoj sa po të shpallet programi ekonomik i Partisë Demokratike, do të kemi edhe më shumë informacion, ose do t'ju servurjet informacion shumë i holësishëm. Por ndërhyrje do t'jen veçanërisht në pjesën regulatore, pra në pjesën e administratës shtetërore dhe rregullat e lojës e të bërit biznes, do jenë në pjesën e strukturore të ekonomisë dhe do jenë dhe në pjesën fiskale të ekonomisë. Pra, ekonomia, dhe kjo është ajo që ne, Zoti Basha ofron, që grupi ekonomisë apo Partia Demokratike, nuk mund të perceptohet si diçka e veçuar. Do më thënë, të marrësh një pjesë nga programi ekonomisë i Partisë Demokratike, të thuash që unë do ul taksat për biznesin e vogël dhe do të arris pragun e TVSH-s nga 10 milion në 14 milion etj. Ti nuk e zgjidhur asgjë. Është vetëm një ingranazh në një seri të tërë ingranazhe të cilët duhet vërtiten sipas një koordinimi të caktuar për të prodhuar. Sepse duhet përmirësuar në të njëjtën kohë klima e biznesit, duhet luftuar korrupsioni, duhet ringritur administrata publike. Dhe kjo është diçka që edhe ne duhet të artikulojmë më fort dhe duhet të mësojmë më fort. Administrat publike sot në Shqipëri nuk ka, ka mbaruar. Këtë e thonë të gjithë ata që kanë hallë dhe probleme me administratën publike. Sot nuk zgjidh asgjë pa paguar në dorë. E kjo është e vërtetë. Ne nuk kemi më kapacitete as për të hapur qoftë edhe kapitullin e parë për të negociuar me Brukselin. Pra, e gjithë përqasja, gjithë është frontale. Gjithçka do të ribëhet nga e para dhe duhet bërë me shpejtësi të madhe se nuk kemi kohë për të humbur. Por ndërkohë ju ajo që propozoni ose të paktën që lini të kuptohet është një ulje e ndjeshme e barrës fiskale. Po. A mendoni që jeni kontravers në këtë pikë, ndërkohë që borxhi sa vete dhe thellohet, do të po shkon në shifrat të frikshme, thoni që do rrisni, gati do dyfishoni pagat e sistemit publik, ndërkohë do ulni taksat. Si do të ruhet ky ekuilibër? Ky është pyetja më normale që mund të bëhet. Shikoni, ju jap një shembull nga viti 2005-2006. Po. Shqipëria më shumë se përgjysmoi taksat, tatim fitimin atkom duket mos gaboj ka qenë 23% dhe ne vajtim 10%. Dhe 10% u konsiderua pothuajse taksë shesht që prekti gjithë sektorët e ekonomisë. Në vitin e parë të qeverisjes, për shkak se Shqipëria ashtu si dhe sot ka një strukturë shumë informale të ekonomisë, ne arritëm të mbledhim më shumë të ardhura që vitin e parë të qeverisjes, më shumë të ardhura, megjithëse taksat ishin më shumë se përgjysmuar.